këtu nuk mund të lë pa përmendur atë që ndodh sot në sytë tanë, në sytë të gjithë shoqërisë, në një kënd të humbur të kryeqytetit, që është në sytë e të gjitha kamerave dhe kështu të gjithë opinionit publik, me një grup njerëzish me cilët jeta nuk ka qenë as pak bujare dje dhe është sot më cinike se kur. Me ata të burgosur politik që janë në rrugën e një përpjekje të stërmundimshme deri në akte që dëshmojnë nga njëra anë dëshpërimin e një shtrese të tradhtuar pasi është tallur për 20 vjet me radhë, dhe nga ana tjetër shkallën e arrogancës një pushteti që nuk gjen jo në mendjen, po as në zemrën e vet asnjë arsye spaku për t'i dëgjuar e për të folur me ta si njerëz, sepse ky pushtet nuk ka zemër për të ndjerë dhimbjen e atyre shqiptarëve që nuk bëjnë pjesë në oborrin e tij. Ky pushtet nuk ka sy për të parë se sot Shqipëria është përditje më e ndarë mes një obori që pasurohet çdo ditë e më shumë në mënyrë maramëndse dhe një populli që braktiset përditje më shumë dhe varfrohet përditje më shumë në perspektivën e vet. Sot ne jetojmë një Shqipëri ku 5% e njerëzve zotrojnë më shumë se gjysmën e pasurisë vendit, dhe kjo fal një politike të vjetër dhe të pashpirt që në emër të lirisë së tregut e ka bërë Shqipërinë një pazar ku shet për llogarit vet çdo pasuri kombëtare, duke mos i dhënë akses shqiptarëve në vlerësimin e kësaj pasurie dhe duke përfituar për vete gjithçka që buron nga privatizimi i kësaj pasurie. Kjo nuk është rruga për Shqipërinë europiane. Pa u zgjatur më tutje, dëshiroj t'ju uroj të gjithëve që këtë kontribut modest toni, që është një kontribut solidariteti, jo vetëm për ju, por dhe për prindrit tuaj, të cilët me gjithë dashurinë e pakufishme dhe dëshirën po aq pakufishme e kanë të pamundur t'ju çojnë të bëni studimet e larta për arsye ekonomike, ju ta ktheni në një arsye të fortë për të nderuar veten, për të nderuar familjen tuaj, por dhe për t'i shërbyer kësaj shoqërie duke kuptuar se ajo çka na duhet është të ndërtojmë një komunitet ku njerëzit ndihmohen me njëri tjetrin dhe jo një xhungël ku fiton më i forti dhe jo ai që del më i fort nga rruga e konkurrencës, po ai që forcën e merr prej lidhjeve të interesave me pushtetin e radhës. Kjo nuk është Shqipëria që duam, dhe për Shqipërinë që duam sot jemi këtu, sepse në emër të Shqipërisë që duam, ne bëjmë këtë përpjekje dhe po kontribojmë që një numër i konsiderueshëm prej jush të mund të shkojnë në universitet dhe me dije dhe mara të jetë pjesë e përpjekjes për një rinjë shqiptare në emër të Shqipërisë që duam. Dhe më lejoni po ashtu që ta falenderoj edhe Erionin, të falenderoj edhe Jolezën, që në vetë parë janë marrë me gjithë kontaktet me universitetet dhe kanë bërë të mundur që ky vullnet i mirë të kthehet në një produkt konkret dhe që Alba Gjini të vi këtu për
për të marrë këtë certifikat, e cila është edhe një shenjë mirënjohje sikundër shkruhet për kontributin e saj si nxënëse dhe vlerësimin ton për arritjet akademike të saj në Akademinë e Partisë Socialiste, duke nënvizuar se për ne qytetarët më të mirë të këtij vendi janë ata që sot ende në moshë të re për të qenë përfshirë drejt për drejt si qytetar në përpjekjen e përditshme për Shqipërinë që duan, me rezultatet e tyre të shkëlqyera, dëshmojnë se një Shqipëri e talentit dhe e ekselencës është e mundshme përtej kufizimeve që vijnë nga mungesat në ekonominë familjare. Ashtu si Alba, edhe tjerët që do të vinë këtu për ta marrë këtë certifikat dhe kështu edhe bursën, janë djemë dhe vajza që vinë nga familjet varfra, por që ama varfria nuk i ka penguar, përkundrazi i ka stimuluar që të ardhmen e tyre ndryshe ta gjejnë në rrugën e dijes dhe të besojnë tek talenti dhe tek vullneti i tyre, duke kuptuar më të rëndësishme se e ardhmja është në duart e secilit dhe secili duke marrë në dorë të ardhmen e tij mund të ndryshojë edhe të ardhmen e përbashkët bashkë me ata që njësoj si ai besojnë tek talenti, besojnë tek merita, besojnë tek konkurenca. Dhe ne jemi këtu për të garantuar konkurencën e lirë nesër në mënyrë që çdo talent të zhvillohet dhe merita e çdo kujt të njihet pavarësisht se vjen nga veriu apo nga jugu, nga një familje e pasur apo nga një familje e varfër, dhe mbi të gjitha pavarësisht nëse ka një mbiemër të njohur apo një mbiemër krejtësisht të padëgjuar. Kështu ne do të kemi një Shqipëri ku shumë mbiemra të padëgjuar do bëhen njohur, jo përmes politikës dhe lidhjeve me politikën, po përmes qenit qytetar që politikën e përdorin për të imponuar kushtetutën e vendit, lirit dhe drejtat njësoj për të gjithë. Ne duam një Shqipëri ku të gjithë ta kenë mundësinë e barabartë dhe ku pastaj në rrugën e konkurrencës sigurisht të shkojnë më përpara ata që kanë më shumë talent dhe më shumë vullnet, ndërkohë që ne këtu të garantojmë që ata që mbeten mbrapa mos ndihen të braktisur dhe që të kemi një shoqëri të integruar vlerash dhe parimesh ku njerëzit ndihmojnë njëri tjetrin, një komunitet, një bashkësi, një bashkëjetesë në një vend sa të vogël, aq edhe të pasur mjaftueshmërisht për të mos qenë vendi që kemi, por për të qenë vendi që duam. Alba, sukses. Erald Kalemi. Ina Torba. Luciana Zeqa. Lucian. Fal. Më erdhi një A e tepërt nga Joleza. Kërkoj ndjes. Për ka që gjatë sa hedu dhe ashtë të gërës dorën në fort. Aida Prendi. Erand Muaremi. Briselda Mehmetlari. Enio Doka. Gilda Hoxha.